Komentimi përsosur i Kuranit, Gjuzi 30. Sure El Fejr, zbritur në Mekë, ajete 30. Përmbajtja e sures El Fejr. Kjo sure, sikurse dhe sure të tjera që kanë zbritur në Mekë, është e përbërë prej ajeteve të shkurtra, tronditse, plotjehon dhe të kombinuara me këshilla të shumta. Në pjesën e parë, kjo sure të përballë me betime të ndryshme që në llojin e tyre janë të pakrahasueshme. Këto betime janë parathënie për kërcënimin e kriminalëve dhe për dënimin e tyre. Në pjesën tjetër të kësaj sureje flitet për disa nga popujt kriminal dhe zullumqar, sikurse ishte populli i Adit, i Themudit dhe i Faraonit. Gjithashtu flet për dënimin dhe hakmarrjen e Allahu ndaj tyre, mësim ky për popujt e tjerë. Në pjesën e tretë të sures flitet shkurtimisht për provat dhe sprovat e njeriut, si dhe kritikohet për punët e veprat. Në pjesën e fundit të sures flitet për çështjen e ringjalljes dhe fatin e kriminalëve dhe të jo besimtarve, si dhe për shpërblimin e madh të besimtarve që janë të sigurt e të kënaqur me krijuesin e tyre. Mirësitë e leximit të sures El Fejr. Por mirësitë e leximit të kësaj sureje kemi hadithin nga profeti Muhammed, paqja e bekimi Allahut qoftë mbi të dhe mbi familjen e tij. Ai që e lexon këtë sure në 10 netët e para të Dhul-Hijjes, Allahu do t'ia falë atij mëkatet. Ata që e lexojnë këtë sure në kohë të tjera do të kenë dritë dhe shkëlqim në ditën e Kiametit. Në një hadith të Imam Sadikut, paqja e Zotit qoftë mbi të, lexojmë surën El Fejr. Është mirë ta lexoni në çdo namaz të detyruar, sepse ajo është surja Husein ibn Aliut, paqja e Zotit qoftë mbi të. Çdo kush që e lexon këtë sure në Kiamet do të jetë me Huseinin dhe do të shkojë në të njëjtin xhenet. Prezantimi i kësaj sureje si surja e Ali ibn Huseinit, paqja e Zotit qoftë mbi të, ndoshta është për shkak se ai ka dhënë prova të qarta për sa i përket nefsi mutmainne, ajet që citohet në fund të kësaj sureje. Është quajtur si surja e Husein ibn Aliut, paqja e Zotit qoftë mbi të, sepse 10 netët kanë lidhje me fillimin e muajit Muharrem, që në të vërtetë ka një lidhje të veçantë me Husein ibn Aliun, paqja e Zotit qoftë mbi të. Sidoqoftë, i gjithë ky shpërblim është për ata që e lexojnë atë për të përmirësuar veten e tyre. Ajetet nga 1 deri te ajeti 5. Bismillahirrahmanirrahim. Wal fajri wa layalin 'ashr, wash-shaf'i wal watr, wal layli idha yasr. Hal fi dhalika qasamul lidhi hijr. Me emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit, mëshirplotit, betohem për muzgun e agimit dhe për 10 netët e para të muajit Dhul-Hijje, betohem për çiftin dhe tekun dhe për natën kur largohet. A nuk janë këto betime të mëdha për njerëzit e mençur? Komentimi. Betohem për muzgun e agimit. Në fillim të kësaj sureje janë cituar 5 betime që e zgjojnë njeriu. Në 2 ajetet e para thuhet betohem për muzgun e agimit dhe për 10 netët e para të muajit Dhul-Hijje. Fjala El Fejr në origjinal ka kuptimin e një therje të thellë nga ku del drita e mëngjesit përmes errësirës së natës, ndaj edhe është interpretuar me Fejr, dimse agimi, pra Fejr, është i ndarë në 2 lloje, i rremi dhe i vërteti. Agimi i rrem është ai agim që shfaqet në qiell, atë e krahasojnë me bishtin e dhelprës, sepse një pjesë e hollë e tij shfaqet në horizont, ndërsa baza e konit është në mes të qiellit. Agimi i vërtet shfaqet në horizont që në fillim dhe përhapet nëpër qiell dhe baza e konit të tij qëndron në mes të qiellit. Agimi i vërtet paralajmëron fundin e natës dhe fillimin e ditës. Në këtë kohë agjëruesit duhet të ndalojnë së ngrënia së pirjes si dhe çdo vepër tjetër që prish agjërimin, imsak. Në këtë kohë hyn edhe koha e namazit. Disa të tjerë janë të mendimit se fjala Fejr në ajetin që cituam ka kuptimin absolut, që do thot agim, që sigurisht është një ndër shenjat e mëdha të Allahut, jo vetëm në jetën e njeriut është pikë lidhës, por edhe për të gjitha krijesat e tokës. Aty nis pushteti i dritës dhe përfundon terri, nis lëvizja e gjithçkaje të gjallë dhe përfundon gjumi dhe heshtja. Ndaj dhe Allahu betohet për hir të kësaj jete. Të tjerë komentues janë të mendimit se fjala Fejr, agim, ka kuptimin e nisjes së muajit Muharrem. Gjithashtu komentues të tjerë fjalën Fejr e kanë konsideruar si agimin e ditës së Kurban Bayramit, që është një ceremoni e rëndësishme pas kryerjes së haxhit, si dhe është e lidhur me 10 net. Të tjerë janë të mendimit se ka të bëjë me ardhjen e muajit të Ramazanit ose me ardhjen e agimit të ditës së Xhuma, por gjithsesi ajeti ka një kuptim të gjerë ku i përfshin të gjitha këto, edhe pse disa prej vërtetësive dhe komentimeve janë më të qarta dhe me më shumë rëndësi nga disa të tjera.
Komentues të tjerë janë të mendimit se ajeti ka kuptim më të rëndësishëm se kaq, duke thënë se bëhet fjalë për agimin dhe dritën e zemrës, e cila shën dritë në errësirë. Ndaj dhe shkëlqimi i fesë islame dhe drita e pastër e profetit Muhammed, paqja e bekimi i Allahut qoftë mbi të dhe mbi familjen e tij në terrin e epokës së ignorancës, është një ndër agimet më të vërteta. Gjithashtu edhe ardhja e Imam Mehdiut, paqja e Zotit qoftë mbi të, në një periudhë të errët, ku drita do të mbulohet nga terri, dhuna e kërcënimi do të konsiderohet si një agim i vërtetë, është cituar në shumë transmetime. Gjithashtu edhe kryengritja e Ashurës së Imam Huseinit, paqja e Zotit qoftë mbi të, në atë fushë të gjakosur të Kerbelas, si dhe thyrja e perdeve të historisë të territ dhe të dhunës që Beni Umejadët kryen, tregon fytyrën e vërtetë të djallit. Të gjitha kryengritjet e vërteta të cilat janë kundër kufrit dhe ignorancës, si dhe kundër territ të dhunës përgjatë historisë së kohrave të kaluara dhe të ditëve të sotme, konsiderohen agim. Edhe pendimi konsiderohet agim, por gjithsesi kjo është një këshill që jepet përgjatë kuptimit të ajetit, ndërkohë që për nga pamja jashtme ajeti ka kuptimin e lindjes së agimit. Fjala Lejali Ashr ka kuptimin e 10 netëve, njohur si 10 netët e Dhul-Hijrit, pra ato net konsiderohen si dëshmia më e madhe dhe më trondit se çdo popullate. Ky kuptim është transmetuar nga Xhabir ibn Abdullah Ensari dhe ai e ka marrë nga profeti Muhammed, paqja e bekimi i Allahut qoftë mbi të dhe mbi familjen e tij. Të tjera të e konsiderojnë si 10 netët e fundit të muajit Ramazan, ku në të përfshihet edhe nata e Kadrit. Të tjerë janë të mendimit se ka të bëjë me 10 netët e para të muajit Muharrem. Përmbledhja e këtyre komentimeve mund të jetë plotësisht e mundur. Në disa hadithe dhe transmetime ku flitet për atë çka Kurani i Shenjtë mbart për brenda, thuhet se fjala agim i atribuohet ekzistencës së Imam Mehdiut, paqja e Zotit qoftë mbi të. Fjala Lejali Ashr, 10 netët, përputhet me 10 imamët para atij, ndërsa fjala Shef'un, e cila vjen në ajetin më poshtë, është komentuar se i atribuohet Imam Aliut, paqja e Zotit qoftë mbi të, dhe Hazreti Fatime Zehras, paqja e Zotit qoftë mbi të. Sido që të jetë, betimi në këto 10 net tregon rëndësinë e jashtëzakonshme të këtyre 10 netëve, sepse Allahu e përdor betimin vetëm për çështje të rëndësishme. Përmbledhja e këtyre komentimeve është e mundur. Allahu i madhëruar e vazhdon betimin duke shtuar betohem për çiftin dhe tekun. Për sa u përket fjalëve shef'i, çift dhe witr, tek, komentuesit kanë dhënë mendime të ndryshme. Disa komentues janë të mendimit se bëhet fjalë për 20 thënie. Të tjerë komentues kanë shkuar edhe më thellë, duke thënë se bëhet fjalë për 36 thënie. Po japim më poshtë thëniet më të rëndësishme që janë cituar për sa i përket çiftit dhe tekut. 1. Thuhet se ajeti ka për qëllim citimin e numrave çift dhe tek. Në përputhje me këtë komentim, vërim se Allahu është betuar me të gjithë numrat që nisin nga çifti dhe teku, ose janë të përbërë prej çiftit dhe tekut. Të gjitha llogaritë dhe sistemet rrotullohen rreth këtyre numrave, duke e përshkruar të gjithë botën e ekzistencës. Ndoshta ka thënë betohem në rendin dhe llogarin. Në botën e ekzistencës kjo është çështja më e rëndësishme, pra rendi dhe disiplina, llogaria dhe numrat janë ato që përbëjnë dhe bazat kryesore të jetës së njerëzit. 2. Qëllimi i përdorimit të fjalës shef'i është të tregojë krijesat, sepse të gjitha krijesat janë të përbëra prej çiftit. Fjala witr, tek, ka për qëllim të tregojë Allahun, sepse ai nuk ka të ngjashëm, as shok nuk ka. Ky komentim është cituar edhe në disa prej transmetimeve të masumëve. 3. Sipas disa komentuesve, qëllimi i përdorimit të fjalëve çift dhe tek është të tregojë të gjitha krijesat e botës, sepse disa prej tyre në një aspekt janë çift dhe të tjerë janë tek. 4. Disa komentues të tjerë janë të mendimit se bëhet fjalë për namazet, sepse disa prej namazeve për nga ana e numrave janë çift dhe disa prej tyre janë tek. Këtë mendim e hasim gjithashtu në transmetime të masumëve, paqja e Zotit qoftë mbi ta, ose bëhet fjalë për namazin e shefai dhe witr, që i falim në fundin e natës si nafile. 5. Komentues të tjerë janë të mendimit se fjala shefai ka të bëjë me ditën e terwijës, që përputhet me ditën e 8 të muajit Dhul-Hijhe, ku pelegrinët e haxhit bëhen gati të shkojnë në Arafat. Përdorimi i fjalës witr ka për qëllim të tregojë ditën e Arafatit, ditë ku vizitorët e shtëpisë së Allahut janë në Arafat. Të tjerë komentues janë të mendimit se fjala shefai tregon ditën e Kurban Bayramit, dita e 10 e Dhul-Hijhes, ndërsa fjala witr tregon ditën e Arafatit. Ky komentim është hasur edhe në transmetimet e masumëve. Është e rëndësishme se nëse elifi dhe lami në këto dy fjalë përfshin të gjithë njerëzit dhe e përmbledh këtë kuptim edhe në numrin shumës, atëherë secili prej këtyre komentimeve dhe të tjerë përveç këtyre janë shpjegues të një shembulli prej shembujve të shefai dhe witr. Por nëse elifi dhe lami tek shefai dhe witr është për premtim, tregon për çiftin dhe tekun, ndërsa në këtë rast në proporcion me betimet që u thanë më lart, dy kuptime janë më të përshtatshme nga gjithsa u tha.
E para ka për qëllim ditën e Kurban Bajramit dhe të Arafatit, ditë këto që përputhen dhe janë në një linjë me 10 ditët e fillimit të muajit Dhulhixhe, ku pjesa më e rëndësishme është riti i haxhit që kryhet në atë muaj, ose ka të bëjë me namazin sepse ai është në proporcion me betimin që bëhet për agimin. Në agim është koha më e përshtatshme kur njeriu i shpreh nevojat dhe sekretet e tij krijuesit të tij. Ajo çka është e veçantë në këto dy komentime është se komentimi i tyre është transmetuar edhe nga masumët, paqja e Zotit qoftë mbi ta. Betimi i fundit bëhet për natën kur ajo largohet dhe për natën kur largohet. Sa interpretimi i veçantë dhe sa fjalë tërheqëse janë përdorur për natën, të ecësh natën, fjala yesr vjen nga rrënja e fjalës suri dhe sipas Ragibit të librit Mufradat ka kuptimin të ecësh natën. A thua se natë është një qenie e gjallë dhe ndjeshme dhe duket sikur nis të ecë dhe shkon drejt mëngjesit dhe drejt ndriçimit. Na është përmendur betimi për natën e errët ku pas saj vjen drita. Teri nuk është i lëvizshëm e as i qëndrueshëm, errësira është e tmerrshme kur vjen në mënyrë të qëndrueshme, por nëse tek teri shfaqet lëvizje drejt dritës, ajo atëherë kthehet në vlerë. Të tjerë komentues gjithashtu kanë thënë se teri, errësira e natës mbi faqen e tokës, është në gjendje të lëvizshme dhe parimisht ajo çka është e rëndësishme me vlerë dhe jetëdhënëse është po kjo natë që është vazhdimisht në lëvizje, që do thotë se ajo vazhdimisht në mënyrë të alternuar e ndron vendin e saj me ditën. Nëse nata do të qëndronte ose do të ngulej në një pjesë të tokës, ajo pjesë do të vdiste dhe po ashtu edhe pjesa tjetër që do të kishte vazhdimisht diell. Për sa i përket faktit se për cilën natë bëhet fjalë në këtë rast dhe a është fjala për një natë apo për të gjitha netët, në mesin e komentuesve ka shumë diskutime. Nëse lifi dhe lami në ajet do të kishin kuptim të përgjithshëm, atëherë ky kuptim do t'i përfshinte të gjitha netët, sikurse thotë edhe vetë ajeti që është prej shenjave të Allahut, ky ndryshim është prej dukurive të rëndësishme të krijimit. Por nëse lifi dhe lami tregon premtim, atëherë ai flet për një natë caktuar dhe jo të përgjithshme. Duke u bazuar te betimet e kaluara, qëllimi në këtë rast është për natën e Kurban Bajramit, natë kur haxhint, pra pelegrinët largohen nga Arafati për në Muzdalife, Meshherul Haram, dhe pasi kalojnë një natë në atë tokë të shenjtë, pasi lind dielli nisen për në Mina. Ky komentim është cituar gjithashtu në transmetimet e masumëve. Ata që e kanë parë nga afër këtë skenë pra Arafatin dhe Meshherin, dinë se si në çdo cep dhe në çdo hap pranë tyre janë me qindra e mira persona që lëvizin. Duket sikur nata me të gjithë qenien e saj lëviz në atë vend. Është e vërtetë që haxhint, pra pelegrinët janë në lëvizje, por kjo lëvizje e përgjithshme në grup është aq shumë e përhapur sa që duket sikur e gjithë toka dhe koha është në gjendje të lëvizshme. E gjithë kjo vërehet vetëm kur personi është i pranishëm në atë tokë natën e Kurban Bajramit, aty njeriu e ndjen dhe e shikon me sytë e tij kuptimin e ajetit dhe për natën kur largohet, sido që t'jedhe çfarëdo lloj kuptimi të ketë pasur fjala natë në ajet, të veçantë apo të përgjithshëm. Ajo është prej shenjave të mëdha hyjnore si dhe është ndër çështjet më të rëndësishme të botës ekzistenciale. Nata bën rregullimin dhe përshtatjen e nxehtësisë së kohës. Të gjitha krijesave u fal qetësi, ofron vend për të biseduar dhe për t'i folur krijuesit në mënyrën më të qetë. Ndërsa përsa i përket natës së Kurban Bajramit, që ndryshe quajnë edhe Lejletul Xhemai, është ndër netët më të çuditshme të vitit, e cila është e ndjeshme në atë fushë të shenjtë, Meshherul Haram. Megjithatë, bashkimi dhe lidhja e këtyre 5 betimeve, betohem në agim 10 netët, çiftin dhe tekun si dhe natën gjatë lëvizjes, është e qartë kur të gjitha këto betime i lidhim me kohën e Dhulhixhes si dhe me ceremoninë e kryerjes së haxhit. Në të kundërt është folur për një sër ngjarjesh të rëndësishme të zhvillimit botror dhe të legjislacionit, shenja këto që flasin dhe tregojnë për dukuritë e jashtëzakonshme të kësaj bote të krijuar nga Allahu. Pasi citon këto betime me plot kuptim, shton: a nuk janë këto betime të mëdha për njerëzit e mençur? Fjala El Hijr në origjinal ka kuptimin ndalim, e në këtë rast ka kuptimin intelekt, el aql, sepse intelekti e ndalon njeriu që të bëjë punë të padrejta. Edhe prehrit i thuhet hijr për shkak se ruan dhe ndalon të tjerët. Aql, intelekti, e ruan dhe ndalon njeriu të kryejë punë të padrejta, ndaj edhe intelektit i kanë thënë hijr. Sikur se kuptimi i fjalës aql ka kuptimin ndalim, edhe litarit që lidh gjunjët të devës për të mos lëvizur i thuhet el aqal. Ekzistojnë dy mundësi për shkakun e këtyre betimeve. Së pari, fjalia vërtet Zoti yt është gjithnjë në prit, është përgjigje e këtyre betimeve. Së dyti, përgjigja e betimeve është e fshehtë dhe ajetet që flasin për dënimin e kriminalëve janë dëshmuese të kësaj gjëje, ndaj edhe kuptimin e kanë të tillë. Betohem për atë që është thënë që ne, jo besimtarët, kriminalët dhe arrogantët, do t'i dënojmë. Kështu në këtë mënyrë qartësohet betimi dhe për kë bëhet betimi.